Avokat, vetëm pak ditë më parë kryepeshkopu u kurorëzua. Po? Çfarë i sjell kjo Shqipërisë? Asnjë gjë. Është vënë një kryepeshkop që i ka shërbyer interesave greke në Korçë. Shikonin në Korçë, bënin një xhiro andaj në shtatër kufitare të Korçës dhe do shikonin veprën e këtij të famshmit kryepeshkop që u bë tani. Që nga musliman Bektashi vate u kthye te krishterë ortodoks derisa arriti kryepeshkop. Zotëri, keni parasysh një gjë. Kisha greke nuk e lëshonte kishën shqiptare pa vënë njeriu e tyre në krye, pa gjetur njeriu e duhur. Kisha greke ka mijëra vjet që punon, qindra shekuj që punon për të komanduar dhe për të drejtuar kishën shqiptare. Dhe kisha shqiptare s'është më autoqefale, është pjesë shtojtëse e kishës greke në Shqipëri. Shikoni kishën greke në qendër të Tiranës. Është greke, s'është shqiptare. Pra ata përgatitin njerëzit e tyre, qoftë këtë që vunë tani këtë pelushin, qoftë ata dy tjerë që më duket se janë me komsi greke, ata dy tjerë, Liberati dhe Korçës, Arqimandritës, këta që janë këta. Qa kisha autoqefale këti? Ku hej dorë? Po neve armikun kryesor shteti shqiptar dhe komi shqiptar armikun kryesor në Greqi ka kishën, se qytetarë grek janë mrekullueshëm, ne s'kemi që themi. Ore, ne me qytetarë grek kemi 800.000 shqiptarë që hanë e pinë bashkë atje dhe s'kanë ndonjë problem. Armiqësinë e mbajnë ata, jo më larg se dje, dhe madje kam edhe këtu dhe po deshe mund ta citoj. Ata kanë nxjerrë një video në të cilën kërkojnë Vorjo e Piri dhe quajnë, kemi një motor të vogël thonë, që e duam shumë, që e quajnë Vorjo e Piri, të cilën do ta marrim, e tjera. Po më dhe kohë do ta lexojnë çik. Bukuri. Atëherë dëgjoje. Po e vë s'është nevoja ta vazhdojmë më tepër këtë. Jo, po çfarë thot avokat? Urdhë? Si përthet kjo? Do ta lexoj. Kënga thot kështu. Έχω μια αδερφή, κουκλίτσα αληθινή, τη λένε Βορειοήπειρο, την αγαπώ πολύ. Κουκλίτσα αληθινή, την κλέψουν την φωνή, την πήραμε εχμάλωτη οι άτιμοι Αλβανοί. Kam një motor të vogël që quajnë Vorjoepir, të cilën e morën shqiptarët e pandershëm dhe mbajnë robinj, e kanë robruar. Sto vathos μακριά προβάλλει η κοριτσά, τη βλέπω και ραγίζεται η δόλια μου η καρδιά. Në thellësi, thot, larg në thellësi, rrezaton Korça, e shikoj që dhe qahet zemra ime, thot, e shkreta zemra ime. Dhe tani thot, që tora pumboron të oplo në krato dhe tani që mundem të ke marrë më ndorë, se janë parashtara këta, që aniko isto endokso eliniko strato dhe i takoj, thot, të ushtrisë lavdishme greke, tha trekso mja në vjit do vrapoj një mëngjes, thot, pa urdhër, janë agaljaso dinatati në morfi adherfi, që ta përqafoj fort motrën time të bukur. Pra, këta, edhe kjo është bërë në datë 25 mars tani. Bën thirrje për luftë. Urdhë, është trup e ushtarëve grek. Kuklitsa alithini. E quajnë Vorjoepir dhe e dua shumë. Kjo është ushtria kombëtare greke, zotëri, nuk është grup banditësh. Urdhë, janë me uniformë me të tëra, me shikoje. Unë do të dërgoj me SMS dhe vetë. Urdhë.
data 27 mars, ora 11:25 në mëngjes. Dhe ka 10.700 shfaqje, kështu, klikime. Tani këtë trup ushtarakësh që kanë dalë atje me rastin e 25 marsit që filloi revolucioni grek, është data e fillimit të revolucionit grek në 1821. Këta e këndojnë dalë dhe e reklamojnë dhe shfaqin këtë këngë dhe këtë marsh ushtarak, këtë premtim që do vinë të çlirojnë Vori e Pirin. Dhe asnjë gjë, këtë e di ambasada jonë në Greqi, e di Ministria jonë e Jashtme, e di ai Nocroku që drejton kryeministrinë sot, nuk flasim. Unë prapë po e theksoj, unë s'kam asnjë gjë me qytetarë grek. Kam respekt maksimal për ta sepse praktikisht ata mbajtën dhe na futën në përshpira 800.000 shqiptarë. Na dhanë punë, na dhanë të tëra, arsimuam fëmijët aty, domethënë jetuam si njerëz. Jetuam shumë herë më të lirë, se sa në këtë Shqipërinë e lirë me nder komunistëve shqiptarë. Kështu. Qoftë edhe Rama, qoftë edhe Berisha kanë premtuar, po themi, pagë minimale 500 euro, rritje pensione. Në mënyrën më të pacip e ka deklaruar Sali Berisha, edhe turp të ketë pra të deklarim që ka bërë, që ka thënë në kohën e fushatës themi shumë gjëra, jo të tëra bëhet. Pra këtë bëjnë, mashtrojnë. I gënjejnë njerëzit se do na bëhet pensioni 500.000 lekë. Gënjejnë më ora këta janë të pa fytyrë të tërë, nuk është njëri. Ora shqiptar spektri politik i pa fytyrë. Si mund të taj do bëhet kaq mijë pensioni kur nuk tregon burimin, ku do t'i gjej parat për të bërë pensionin 500.000 lekë? Mund të na thonë? Ku do i gjejnë? Se të ardhurat si pasyre këto janë, unë kam rezervat e mia për të ardhurat kombëtare, që janë vjedhur edhe viden edhe nuk diskutohet fare, po ku do t'i gjejnë? Se ishte Sali Berisha me Ilir Metën kur u vodh Thesarin Krab. Ata ishin në pushtet. Do na thonë ku vate Floriri? Ka thënë ndonjëherë Sali Berisha, ka përmendur ndonjëherë këtë? Ishte Sali Berisha që i thoshte Ilir Metën Ilir Floriri. Tani ka aleat. Na merr Sali Berisha Belerin edhe bën aleat. Merr dhe atë çamin tjetër mostra ai. Hyn në një koalicion me Dulen, edhe me Belerin. Pra këtu kemi të bëjmë me njerëz të pa fytyrë, me njerëz të pa moral, të pa cip. Ora të pa cip, po gënjejnë ditën për diell. Nuk e kanë për gjë se tani e di kush i beson? I besojnë vetëm ata pensionistët që janë të betuar, se tjetër njeri nuk i beson më. Po ti beson të rinia, do rinë këtu dhe do bëni diçka. Rinia ka ikur. Edhe po ikën ditë për ditë. Ditë për ditë po dëgjojmë që ikim. Por do shiko, ke ardhur këtu shef këmbë njeriu këtu është qendër Tiranës, do gumzhinte. S'ka. Ka nikur sepse ka nikur nga këta gënjeshtarë, nga këta bastard, nga këta hajdut, nga këta kriminal, nga këta mashtrues. Avokat, po kush do bëj qeverinë teknike kur të rinë kanë ikur të gjithë? Qeverinë teknike do ta bëjnë ata që kanë premtuar dhe që kanë thënë do bëjmë qeveri teknike. I keni dëgjuar për ditë, i dëgjoni, shkoni pyetini. Mos më pyetini, mos se bëj unë. Po që isha unë organizatori i qeverisë teknike, do flisja unë për të. Tani nuk jam unë organizatori, nuk kam asnjë tagër që të flas për atë punë.